Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Habit miku, zjeni farat e shalqiri dhe shëroni së mundjen më të përhapur të momentit. Shalqiri është një ndër përbërësit më të preferuar gjatë ditëve të nxehta. Nuk është vetëm i shishëm dhe freskues, por është edhe një pastrues shumë i mirë i trupit. Por, kur bie fjala tek farat e shalqirit, të gjithë mendojnë që t'i hedhin me një herë poshtë. Këto fara gjithashtu përmbajnë komponent shumë të rëndësishëm si për shembull, yndyra, proteina dhe një pjesë e madhe të mineraleve. Kanë shumë vitamin B, foliate dhe magnez, kalium, mangan dhe hekur, zinc, fosfor dhe bakër. Përveç kësaj, ata janë një burim i shkëlqyer dhe fantastik i kalorive. Sepse 100 gram fara shalqi kanë rreth 600 gram kalori. Farat e shalqirit gjithashtu janë antioksidant të fuqishëm dhe janë efikas në trajtimin e hipertensionit, impotencës dhe arteriosklerozës. Këto fara përmirësojnë qarkullimin e gjakut dhe ndihmojnë në zgjerimin e kapilarëve. Për të marrë të gjitha përfitimet e farave të shalqirit, duhet që t'i gatuani në mënyra të ndryshme. Për t'u ndihmuar të trajtoni diabetin me fara shalqiri, që është sëmundja më e përhapur në këtë kohë, duhet që të përdorni këtë mënyrë. Përbërësit janë një grusht fara shalqiri dhe 2 litra ujë. Përgatitja, kombinojeni ujin dhe farat e shalqirit në një enë. Vëreni në zjarr që të vlojë për 15 minuta. Përdoreni këtë çaj për 2 ditë rresht dhe më pas bëni një ditë pushim. Përsëriteni këtë trajtim për disa javë në po të njëjtën mënyrë. Përse duhet të hani shalqi çdo ditë? Shalqini është një nga frutat më të lëngshme dhe të shëndetshme për organizmin. Ai është jashtëzakonisht i pasur me vitamina, minerale dhe bakër. Përfitimet që njeriu merr nga shalqini janë të mëdha. Këtu ne do t'ju tregojmë vlerat më të mëdha të shalqini dhe sigurohuni që të mos mungoj më në tryezat tuaja. Munde që t'i përfshini ato në salata të ndryshme të gjelbra shoqëruar me djathë si pas dëshirës. Shëndeti i zemrës. Shalqini është i pasur me aminoacide të cilat ulin tensionin e gjakut. Shëndeti i zemrës përmirësohet edhe nga antioksidantë të cilët ulin rrezikun e atakut në zemër. Mbrojtje për gjymtyrët. Shalqini përmban pigmente natyral që luftojnë inflamacionin në gjymtyr. Disa studime thonë se fal konsumit të shalqinit njerëzit janë më pak të rrezikuar që të preken nga reumatizma apo artriti. Antioksidantët, ngjyra e kuqe e shalqinit gjithashtu i atribohet likopenit, një antioksidant e cila ulë rrezikun e radikaleve të lira apo diabetit. Shalqini përmban edhe më shumë likopen se domate dhe se çdo perime tjetër. Mbrojtja e lëkurës, ngrënia e shalqirit shërben gjithashtu si një mburoj për lëkurën. Antioksidanti likopen gjithashtu e ndihmon organizmin tuaj ndaj djegjeve nga dielli. Shëndeti i syve, një racion me shalqi plotëson 30% të nevojës ditore për vitamin A, e cila është elbësore për shëndetin e syve. Hidratim, si pas të dhënave 92% e përmbajtjes të shalqinit të shtuj, ndaj ky frut është ideal për hidratimin e organizmit. Mungesa e lëngjeve dhe ujit në organizëm gjithashtu e drobit atë. Zbutja e lëkurës,
Shalqini përmban vitamina A, B6 dhe C, të cilat po ashtu ndihmojnë në mbajtjen e lëkurës të butë dhe të lëmuar. Shalqinin mundet që ta shfrytëzoni edhe si një mask lëkure duke përzier lëngun e ti me kost, mbajni për 10 minuta dhe më pas shpëlajeni. Më shumë energji, ujë, antioksidantë dhe aminoacide tek shalqini e bëjnë atë ideal për njerëzit që kryejnë aktivitete fizike dhe intensive. Shalqini përmban edhe shumë kalium, një mineral i cili ushqen muskujt dhe gjithashtu garanton më shumë energji. Sheqeri në gjak. Niveli i glicemisë tek shalqiri është 80, por fal karbohidrateve që ai përmban do të thotë se si frut nuk arrin që të rris nivelin e sheqerit në gjak. Tretja, njerëzit të cilët vuajnë nga koliti nuk duhet i thonë jo shalqinit sepse është një frut shumë i lehtë për t'u tretur. Shalqini është i butë dhe i lëngshëm, ndaj nuk i bën dëm stomakut. Nuk është çudi që shalqini është një frut që të bën mjaft mirë. Studime shkencore kanë treguar që ngrënia e shalqinit dhe për më tepër pirja e lëngut të shishëm të tij ka vlera të jashtëzakonshme për organizmin e njeriut. Këtu ju do të gjeni arsyet pse duhet që të pini më shumë lëng shalqiri dhe ta konsumoni atë çdo ditë. Likopeni i bën mirë zemrës dhe lëkurës. Likopeni është një substancë që i jep tulit të shalqinit atë ngjyrën e tij të kuqe. Është një antioksidant i fuqishëm i cili mbron sistemin tuaj kardiovaskular nga dëmet e shkaktuara prej radikaleve të lira. Studimet gjithashtu kanë treguar që njerëzit të cilët konsumojnë më shumë ushqime të pasura me likopen janë më pak të rrezikuar nga sëmundjet kardiovaskulare. Gjithashtu, përfitimet që vijnë nga likopeni janë të shumta duke nisur që nga mbrojtja e lëkurës. Citrullina është një aminoacid që gjendet në sasi të larta tek lëngu i shalqirit. Kur futet në organizëm, citrullina transformohet në arginin, një aminoacid i dobishëm për përmirësimin e qarkullimit të gjakut dhe qetësimit të enëve të gjakut. I gjithë sistemi kardiovaskular përfiton nga citrullina që i jep qetësi kur jemi të stresuar. Gjithashtu, lëngu i shalqirit është i dobishëm kundër shëndetit të tepërt. Citrullina tek lëngu i shalqirit ka qenë subjekt i disa studimeve shkencore të kafshët. Këto studime kanë treguar që citrullina ndërhyn tek akumulimi i yndyrave tek qelizat dhe bllokon efektet e një enzime që përshpejton magazinimin e yndyrave në trup. Ngrënia e shalqinit ose pirja e lëngut të tij përpara ushtrimeve dhe stërvitjes ka një efekt antiinflamator, thon studimet. Shalqini është i pasur me flavonoid, karotenoid si që janë likopeni dhe beta-karoteni që luftojnë inflamacionet. Këto përbërës pasurohen më shumë nëse shalqini piqet gjatë. Pra, shalqini duhet lënë të piqet për pak kohë më shumë që tuli të ketë një ngjyrë të ndezur të kuqe. Do se nuk janë pika ti e fort, shalqini ka plot dhe vitamina dhe minerale veçanërisht vitamin C dhe beta-karoten e cila transformohet në vitamin A kur trupi ka nevoj. Shalqini ka gjithashtu sasi të vogla të vitaminës B. Shalqini ka gjithashtu edhe kalium dhe magnez që shumë fishohen tek lëngu i frutit ndërkohë që farat përmbajnë nivele të mira hekuri dhe zinku. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!